Prej disa ditës, çmimi i vezës është rritur me 14%. Në dyqanet e pakicës, veza e hapur në qytetin e Pogradecit nga 22 lekë për kokër që ishte, po tregtohet me 25 lekë për kokër. Çmimi i vezës ka tejkaluar pikun më të shtrenjtë që është shënuar në fund të muajit mars, ku për shkak të ngordjes së pulave nga virusi, një kokër vezë në dyqanet e pakicës arriti 24 lekë. Dyqanet ushqimore thonë se janë para lajmëruar nga furnitorët e tyre që çmimi i vezës pritet të arritë deri në 40 lekë për kokër për shkak të mungesës së prodhimit. Arsyet e rritjes së çmimit, sipas tregtarëve, janë mungesa e prodhimit për shkak të ngordjes së pulave në muajin mars dhe pamundësia financiare e operatorëve për t'i zëvendësuar ato, si dhe të rritjes së çmimit të vezëve të importuara.